Hëngri lakër për një muaj, çdo ditë dhe papritmas filloi të ndjente diçka që e befasoi. Vitamina A është e rëndësishme për lëkurën, shëndetin, gjithashtu edhe shikimin e mirë. Vitamina B ndihmon në nxitjen e energjisë, ruan integritetin e indeve nervore në të gjithë trupin. Vitamina C është e rëndësishme për djegien e yndyrnave dhe antioksidantëve. Gjithashtu, vitamina E është e mirë për ruajtjen e shëndetit të lëkurës për shkak të antioksidantëve me yndyra të ngopura. Të gjitha këto vlera ushqyese gjenden me shumicë te lakra dhe mund t'i përfitoni nga konsumi i saj. Lakra është një nga llojet e perimeve më të mira për shëndetin tuaj. Duke konsumuar lakër, sipas Healthy Food, do të keni një përmirësim të imunitetit dhe gjithashtu lehtësim të komplikacioneve. Lakra mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë edhe për të përmirësuar tretjen, falë elementëve ushqyes që ajo i mbart me shumicë. Ndaj konsumi i lakrës çdo ditë, sidomos lakrës së stinës, do të sjellë përfitime të mira në shëndetin tuaj.